Shoqërisë Aksionare për Ndërtim dhe Menaxhim të Hapësirave Banesore dhe Afariste me rëndësi për Republikën, Zotri Kristian Trajkovski, nderuari drejtor ekzekutiv i TAF Maqedonisë, Zotri Metin Batak, të nderuar kryetar të komunës, përfaqësues të medjave, zonja dhe zotri. Ju falenderoj të gjithëve për prezencën tuaj në këtë ngjarje solemne, ku do të ndahen kontratat nga grupi i tretë për zbatimin e projekteve infrastrukturore në kuadër të programit TAF. Sot do të ndahen gjithsej 35 kontrata për realizimin e projekteve në 32 komuna, si dhe përmirësimin e kushteve të terminaleve të 2 aeroporteve të operuara nga TAF, në një vlerë të përgjithshme prej 22.3 milion euro. Jam i kënaqur me bashkëpunimin e TAF Maqedoni dhe me bashkëpunimin me të gjitha komunat që kanë aplikuar për kontratë. Dhe fryti i këtij bashkëpunimi të suksesshëm janë gjithsej 94 projekte infrastrukturore në vlerë të përgjithshme 49.7 milion euro, të cilat do të realizohen në periudhën e ardhshme në mbar vende. Si asnjëherë më parë, në të njëjtën kohë, në mbar vendin, në të gjitha rajonet zhvillimore, pothuajse në të gjitha komunat, do të fillojnë të realizohen 94 projekte që janë drejt për drejt të orientuara për nevojat e qytetarëve. Këto janë projekte reale për nevojat e përditshme reale të qytetarëve. Në mbar vendin, projektet infrastrukturore do të zbatohen në mënyrë që vendbanimet tonë të lidhen më mirë, në mënyrë që të gjithë të kenë furnizim cilësor dhe të vazhdueshëm me ujë. Do të rrisim cilësinë e shërbimeve dhe do të sigurojmë një nivel më të lartë të mbrojtjes së mjedisit. Do të punohet edhe në ndërtesat shkollore, spitalet, qendrat kulturore, qendrat rinore, shtëpitë e pleqve, salla sportive dhe sheshet e lëra. Rregullimi i zonave urbane dhe komunale, rregullimi i shtretërve të lumejve, me një fjali, qytetarët do të kenë një jetë më të mirë në vendet ku jetojnë. Me këtë tregojmë se mendojmë për të gjithë, për çdo qytetar ose qytetare, pavarësisht se ku jetojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Sa i përket grupit të tretë të projekteve që sot së bashku me drejtorin e përgjithshëm të TAF Maqedonisë, Metin Batak, do të ndajnë kryetarët e komunave, do të doja të theksoj se më të shumtat në numër janë ato nga infrastruktura komunale. 14 gjithsej. Pastaj 10 projekte për rrugët, 7 projekte kanë të bëjnë me furnizimin me ujë dhe kemi 2 projekte për rinovimin e shtëpive dhe 1 projekt për ndërtimin e urës. Qytetarët tanë kanë nevojë për një infrastrukturë cilësore komunale. Kjo është një sfidë që ne kemi pranuar dhe të cilën si qeveri me një qasje dhe angazhim serioz kemi marrë përsipër ta kapacitetit. Duhet të theksoj edhe një herë se një vëllim i tillë i projekteve, të cilat janë për nevojat reale të qytetarëve, të cilat po zbatohen në të njëjtën kohë, nuk kanë ndodhur deri më tani. Çdo qytetar ka të drejtën e një jete normale dhe cilësore, dhe ne, si qeveri, jemi të përkushtuar për të rregulluar atë që nuk është bërë dekada më parë. Në vend të luksit, ne investojmë në atë që qytetarët kanë nevojë. Në ngjarjen e sotme, ne përfundojmë me sukses procesin e dhënies së kontratave, pas të cilës vijon periudha e realizimit. Unë jam i sigurt se TAF dhe të gjitha komunat do të bëjnë përpjekje maksimale për të realizuar të gjitha projektet sipas dinamikës së planifikuar dhe unë i mbështes ata në këtë qëllim. Ju falenderojmë në emrin tim personal dhe në emrin të qeverisë, TAF-it dhe të gjithë kryetarëve të komunave për atë që është bërë deri më tani. Vazhdojmë më fuqishëm për një të ardhme më të ndritur për të gjithë, për jetën në Maqedoninë e Veriut. Ju dëshiroj shumë suksese në realizimin e projekteve dhe ju falenderoj.